Rreth 1000 shpërdorues të heroinës dhe drograve të rënda, të cilët trajnohen me metadon, rrezikojnë të rikthehen varësisë ndaj drogës sepse medikamenti me të cilin trajnohen po mbaron. Apeli vjen nga një ish përdorues droge, tashmë aktivist në qendrën Aksion Plus, i cili tregon se që prej shtatorit të vitit 2016, qendra nuk është furnizuar me këtë medikament, pasi Ministria e Shëndetësisë po vonon procedurat e tenderit. Gjatë kësaj kohe, ne kemi siguruar metadonin me anë të donacioneve nga qendra partnere që janë në Kosovë e këtë i rrotu, e kemi blerë dhe me shpenzime tona, por tani nuk kemi më dhe një javë i laqë kemi për përdorusit. Dhe ne i bëjmë sirje, nuk dim ku gjemi, i bëjmë sirje, lironi këto tender se nuk do dhjet që do bëhet me këta njerës, to t'i hedhësh në rrugë, to janë si një bombë me sahat. Si pas aktivistit, mungesa e metadonit u shkakton ish përdoruesve një dëm të madh psikologjik. Ata mund të vetvriten ose të kalojnë në overdoz. Të gjitha llojet mund të ndodhi, derin dhe në vetvrasje mund të shkojnë. Se kjo është edhe pak më e fortë se heroina, nga që e mposht heroinën, dhe duan dozat larta heroine që të arrin të kompensojnë këtë, dhe mund të shkojnë dhe në overdoz. Për javësh, qendra Aksion Plus u ka shpërndar gjithë pacientëve të saj fletushka ku i paralajmëron se sasia e metadonit po mbaron për shkak të vonimit të procedurave të tenderit nga Ministria e Shëndetësisë dhe që secili prej tyre të angazhohet për të gjetur një rrugëzgjidhje.